Sida pas në gjarës së djeshme e cila dhe të në shnjatë të rënd pasi sul me eksplozive shbër një prokurori që është pjesë e këshillit lartë të prokurorisë. Në njëherë policia ka qenë orientuar në dy pista kryesore hetimore, nëse kemi të bëjmë me një sulm për shkak të detyrës apo me ndonjë konflikt që mund të ketë ndodhur përtej detyrës së prokurorit, për këtë arsye është marrë në pyetje prokurori, po ashtu edhe familja e tij për të parë nëse kanë dyshime se kush mund të psihet pas të sulmit me eksploziv, që nga mënyra se si ishte organizuar duke se ishte një mesazh dhe jo një sulm i drejtpërdrejtë për eliminimin e prokurorit, por ishte një mesazh. Dhe me njëherë për administrimi i deponimit të prokurorit, i cili ka thënë se nuk ka asnjë konflikt të hapur me askënd dhe se dyshimet e tij kryesore janë se ky sulm i është bërë për shkak të detyrës së tij në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Nisur nga këto deponime, policia e Tiranës e ka referuar çështjen në prokurori për shkatrim të pronës me eksploziv për shkak të detyrës. Janë marrë në administrime dhe pandje të kamerave të sigurisë në katin e nëndeshëm të qendrës tregtare, aty ku edhe prej më shumë se 20 prokurori parkonte mjetin e tij Mercedes-Benz që ishte në pronësi të tij. Dhe analizimi këtyre pamjeve pritet që të çojnë identifikimin e autorit. Nuk është përende përcaktimi i sasisë të lëndës eksplozive apo i llojit të saj dhe i mekanizmit, por nisur nga deformimet që ka pasur mjeti, po ashtu dhe shenja e lënë në pjesën e poshtme të parkimit, dyshohet se lënda plasëse nuk ka qenë montuar në mjet, por është hedhur poshtë nga autorit, është mjetit në pjesën e përparme të tij dhe është telekomanduar në distancë. Ata janë autorë të dyshuar, pra janë kujdesur që në momentin kur lënda shpërthyese të aktivizohej të mos kishte persona qoftë në mjet ashtu edhe në parkim, pasi si që e seksuam edhe gjatë ditës të djeshme kur ndodhin gjarja, pati shpërtim të fuqishëm që shkaktoi panik në zonë, por nuk pati të lënduar, dëmtime pati vetëm mjeti i prokurorit dhe dëmtime të vogla edhe mjeti që ishte në krah të tij, por asnjë le të themi dëmtim tjetër përveç këtij. Dhe nisë nga që dinamik, policia ka dëshime se kemi të bëjmë me një mesazh të koduar, drejtuar prokurorit i cili duhet të heqë dorë nga një hetim apo duhet të heqë për diçka. Doriana, përsa të akon familjes prokurorit është marrë ajo në mbrojtje? Duke nisur nga gjarja e mbrëmjes të djeshme, që është cilësuar si një kërcënim i hapur, atëre punonjës të policisë kanë qënë në patrullim gjatë mbrëmjes së djeshme në banesën e prokurorit, dhe gjatë ditës së sotme një patrull policie është në mbrojtje të ti deri në saktësimin e të gjithë rrethanave të kësaj ngjarje për të kuptuar nga një rreziku dhe sa serioz është ai. Faleminderit Doriana për informacionin që përsëllet drejt për drejt. Faleminderit juve.